që në shtatë, tani në ora 9-10, qojme të rezi, o, relax, qa bëndi? Mirë, ja, vazhdojmë aty, kemi ndjerë mungesën tuaj, edhe, u mësua më buru, po që në shtatorë, qa thua? E di, dhe unë seriosisht e ndjej mungesën se kishim ato tonat galata, atje kaloni mirë, u bërëm tamam si familje. Nesër do vi se kam intervjuë se ka o Shqipria live, do takoj. A, takohemi aty, po. Po, i thash edhe me vlanit që nesër po të keni kom, blidhemi, dalim në darë, kapim në i gotë, ham në i gjë, dalim një këshu. Do i them dhe anës. E lëm nesër, jeni të dy nesër të Shqipria live. Po po të dy, po sa marim tek tani, dy shepa. E, dakord, dakord. Ok. Me shëndesh në Ana Mirë. Ana Mirë, mirë. Kemi ca gritsi e këshu, më the të tash, zakonisht, po. E, o, mirë. Shiko, tani, nga që s'u nga të smonë njëri tjetër, edhe s'keni këshu sulme të tjera, dhe s'keni stres emisioni, nuk keni... dhe emocione në sensi që, a, jo emocione, por në atë që, o, është emisioni sot, qa do vesh, qa do bëj, si do regulohem, jo këmisha, jo vajzat kanë më tepër probleme, flokët, grimi dhe ikën dita, do më thënë në mënyrë më këshu, kurse tani vjen një qetësi këshu totale dhe fillon thua tre jo adrenalina e emisionit, është e vështirë tani, është e vështirë tani mbas emisionit, se... trupi është mësuar me adrenalin shumë të madhe dhe kur bia është unë i qetësi, pasaj ndje një si këshu, si kur ka nevoj të bëjt diçka, është shume... Jemi mirë vetëm do njerë në darkë e kap nervi edhe kapem i kotë, në the të thash. Po, mirë, e ka, e ka me orar, po shqyqyrë sot më duke të ka zënë gjumë i shala. Asa, nashë bëjt, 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 e munda, jo e munda, po e griva me makinën grirë, se që grinë mishin e grirë. Isha, në futa, në futa. E pra, e, ti gjuajtë, e, ti... Gjuajtë me gjërat, adje, se do atë shkoja sa veje me pike, kupton ishe qik pas, në filime. Të bëra follow, se së të kisha, dhe pash, thash, ti do jesh, më të në shtypa aty, dhe... Shumë, mirë o Bruno, do luaj në një natë anë që si e në emision, më... Kur të duash, fria mund të anë luajmë, e lëm një event edhe luajmë, po pasi të mbushi njerë parku, ndalim ham, pim... Po pra, po, e, do dalim, shemi nesë, më gini aty në top, pas, ajde qik më për para ose më pas... Po, do vinë një për para, unë si se kam problem, vi ati ju shikoj qik, ju takoj, e pas, po, që ti jemi, shumë, mirë, më... Ajde, rogë, shemi nesër, shumë respekt. Shemi nesër, të falë anës, qaf, natër. Ku e mbyllë këto? Tek ajo lartë... Po, e, pës po e...